Ditëve të fundit, temperaturat kanë bërritur në plus 30 gradë Celsius, e kjo porrit rrezikun që zonat malore e fushore të përfshihen nga zjarri. Raste të tilla ka pasur ndër vite në Kosovë, e për këtë Agjencia për Menaxhimin Emergjent ka dalë me një paralajmërim për zjarret e mundshme në vend. Apelojmë të jemi të gjithë të kujdesshëm dhe vigjilent për shmangjen e të gjithë shkaktarëve të mundshëm të zjarrit, vërejtjen dhe lajmërimin me kohë në numrat emergjent, si dhe të ndihmojmë në shuarjen e zjarrit, kudo që ai mund të paraqitet dhe kërcënon. Pasi për një veprim të tillë përveç tjerash na obligon edhe Kushtetuta e Republikës së Kosovës, si dhe akte tjera ligjore dhe nënligjore. Kurse ish-drejtori i Agjencisë për Mbrojtjen e Mjedisit ka treguar se cilët janë shkaktarët e përhapjes së zjarrit. Format e vetëndezjes, sidomos këto janë nga temperatura shumë larta, kur dielli atakon ndonjë xham ose ndonjë mbeturinë plastik ose diçka tjetër që ne i gjejmë gjithkan Kosovë. Pastaj nga pakujdesia qytetare, të cilët në mënyrë jo vullnetare ndezin duke forma të ndryshme, duke bërë grill ose ndonjë weekend ose ndonjë formë tjetër, në mënyrë pa dëshirueshme fillon aty zjarri dhe zjarret me vedije ose zjarret e cilat shkaktohen me qëllim. Për këtë ai kërkon nga institucionet të marrin masa parandaluese. Këto masa parandaluese do të ishin forma të ndryshme të publikime ose informimeve të popullatës, të nxënësve me programe të ndryshme. Se me rritjen e temperaturave ekziston rreziku që zonat e caktuara të përfshihen nga zjarri, e thot edhe njohësi i çështjeve të emergjencave, Tahir Ameti. Me ndryshimin klimatike dhe me këto thatësira dhe këto temperatura të larta, atëherë edhe vetvetiu mund të mendojmë që mund të kemi zjarre fushore dhe pyjore. Institucionet e Kosovës gjithmonë duhet të ngatshme në mënyrë që të bëjnë fushata vetëdijësuese apo paralajmëruese për qytetarët në mënyrë që mos të ndezin zjarre. Mes tjerash, Ameti kërkon nga institucionet e vendit që të bëjnë fushata vetëdijësuese për rreziqet nga zjarri dhe qytetarët të bëjnë kujdes që të mos bëhen shkaktar i ndezjes së tyre.